Kanë erdhur. Po, kanë erdhur nervozona, po thon për zgjidhsi, bëj sa në palidhje ndoshta, edhe si pëlqejn prind vetëm edhe edhe familjes tëm apo. Muin mos mi pëlqy, po nuk ju merr fytyrën, çfse bën gjestat të cilat i bën me vedije të plot, gjestat të cilat nuk i bën për një dikujt, po i bën për shefin ton. Un sa po të shon që shtëpiti të boz gjeste për me kënaq veten. Sepse ti po njihesh mirë. Unë përshan nuk për të shohë që përjupe nga jashtë Kris, ose Greket, ose këti, ose këti, përjupe në qafë këti. Këti. Pse? Qysh pëse? Pse? Pse dhe shti? Pse që është? Pse s'pja pranon djallet? E, të mundum të tjertë me vazhdu? Po, të tjertë kalzun. Të pëtëm ty sepse kjo ke i bindur që edhe ti ku ndu të me ndru venin. Sepse ki simpati. Kjo po menon që ashtu. E ka qëllu? Diçka është tregu që dje. E ka qëllu? E ka qëllu? Jo. S'po bua shfar me ne. S'po bua shfar me ne. Qysh në? S'po bua shfar me ne dhe. A. Përderi sa ja ka peshin, ja lë mën flukt. E që të mprehen. E, edhe këtë ja ku pa flakt. Muin mu konë lojna, po akna që t'kja vet. Po nuk është djali keq. Kja për që t'vetën. Pi banurve që t'i që të mrena, kam, po, Shkurt, kur për 24 orë i bën gjestet të cilat ty të pëlqejnë për arditin, bën edhe gjest vetë, s'ki nevoj, nuk të mshefet që 24 orë është për një gjest. Bën edhe gjest veç, ndro ka rriken. Ndro ka rriken shkurt. Bravo. Nuk ka marrë me kalëzu që fësë të pëlqenë ndishka. Dush me luftu për atë. Kështu dole shtu, mojta qëndrimin ta. Super. Ndroni vea në gjitha ta që e urrejnë, dikon mrena. Që që a gjosi kuku? Kështu me dinat, ja. Jo, kjo mundet mi urejt dikën tjetë e kjo. Sigurët ju tjertë nuk e urejt një kërkan, ha? Me urejt kështë fshëtë se s'mu shetë që më me pa mësit. A i hejt him. Jo, në kështë ditë për ditë të adin në më nervozon, dhe kështë ama taj mu hiqët apet. A, të hiqët? Po. Nuk e urejt një dikën? Jo. Kështë me shpirtë të zamer, jo? Më më kështë në... A, shumë, diqy shumë, shumë.